Pra vallëzimi jam unë, kur vallëzoj ndjehem thjesht i lirë, ndjej dashuri. Zdravo, ja sam Andi Ismaili, imam 13 godini. Dođam od Gostivar i sam dvokratan svetski šampion v modrem balet. I always told myself that you miss me. In fact, I waited for you to call me. Reagimin fillim ishte pak më brutal, por pastaj kur ato e kuptuan se kjo është diçka që unë do të bëja gjatë gjithë jetës tim dhe kur bëra pak më shumë i suksesshëm, pra komentet negative deri diku u zhdukën edhe më përkrahin. Pra në fillim unë fillova t'i numëroja medaljet, por me kalimin e kohës qëllimi im ishte që të prezentohem sa më mirë para gjithë publikut në skenë. Pra për garën e parë mund është një periudhë e shkurtër për të punuar edhe pas asaj koreografët e mi vendosin që unë mundem shkruaj edhe në për gara botërore dhe herën në parë në garat botërore unë mora vendin e 5, ndërsa vitet e kaluara unë mora 2 herë, pra 2 vite resht vitin e parë. Pra kur e mora herën e parë titullin si kampion botëror ishte një ndjenje papërshkrueshme dhe ëndrrime u realizua, pra dhe gjithashtu kjo nuk do të thonte që unë mos vazhdoja të punoja. Pra, arsia që unë doja të vazhdoja ishtë sepse unë e kam qëllimin tim që të bëhem kampion bote për 3 vite më radhë. Pra, destinacioni im tjetër përveç se të bëhem kampion botëror për 3 vite më radhë, për 3 vite resht në garat botërore, është që pra unë t'jem në valtari ma hniqëm edhe gjithë bota të me mirë njo, për sendin që e bërë. Pra, destinacioni im tjetër në këtë rrugë të sukseshme është që unë të mbri dikundi në Hollywood, sepse atje kam të më shumë mundësi më të mira edhe ndo një film në Hollywood që ka të përfshirë vallëzimin ose diçka. Pra, mesazhi im për ju është që ndiqni atë që doni ta bëni, që e doni me të vërtet nga thellësia e zemrës, edhe nëse vini nga ndonjë shtet i varfër ose ndonjë shtet i pasur, thjesht ndiqni ëndrat e juaja. Mesazhi im për institucionet është që të na përkrahin neve, pra si artist, sepse ne artistët me vërtet kemi pra nevojë për ndihmën e tyre nga ana financiare.